Në vazhdon e takimeve të Partisë Demokratike me biznesin për të dëgjuar hallet e shqetësimet, por gjithashtu edhe për të vërtetuar drejtinë e politikave të saj, ju ishit dëshmitar të faktit që taksat për biznesin e vogël janë përgjysmuar. Janë përgjysmuar në mënyrë të tillë pra që të gjitha ata thonë që taksa është e përballueshme dhe përgjigjen në të njëjtën kohë që çdo premtim për heqjen përfundimtare të taksave është i parësyshëm dhe vështirë se mund të ndodhë. Në asnjë vend të botës taksat nuk mund nxerohen dhe të hiqen. Megjithatë, ajo çfarë unë dua të them është që biznesi i vogël e ndjen mirë diferencën e viteve më parë me këto vite, me ndryshimin e administratës, por dhe me politikat e drejta qeveritare, sepse nëse një biznes i vogël dikur paguante 1,5 milion të vjetra në vit, tatim mbi xhiron, sot paguan 600.000 apo 700.000. Më shumë se 60 taksa apo tarifa lokale ato janë zeruar dhe bizneset janë të kënaqura me politikën e drejtë qeverisjes. Nga ana tjetër, ai që dje i vuri lakun të biznesit, që e bëri të pamundur zhvillimin e bizneseve, zoti Rama, në territorin e Tiranës, ku ishte kryetar bashkie, sot në mënyrë çuditshme, brenda një kohe shumë të shkurtër, ndryshon dhe premton që ato taksa që arriti 3 herë tani ja u bëj zero. Po për fat të mirë, kujtesa kolektive është ende gjallë, kujtesa e bizneseve është ende gjallë dhe gjithë e dim që premtimet të tilla janë vetëm premtime elektorale. Gjithatë problemi qëndron edhe në faktin tjetër që atë që zoti Rama bëri dje, kur ishte kryetari i Bashkisë Tiranës, trefitoi taksat, tatimet, të gjitha shërbimet, çmimin e shërbimeve, ja premtoi dje në një tryezë biznesit të madh, duke u thënë që nëse unë do të vim pushtet, unë do t'ju shumë fishoj nëpërmjet taktimit progresiv, taksat dhe detyrimet që keni ndaj qeverisë. Ai më tej tha që kjo bëhet për mirën tuaj, duke siguruar ata që sa më shumë të punojnë, sa më shumë prodhojnë, sa më shumë vende pune të kenë mundësi të hapin, ai nuk do t'i heqë çdo nxitje për të investuar dhe për të krijuar vende pune. Por kjo është diçka e cila praktikisht nuk do të ndodhë kurrë, nuk ka shanse që të ndodhë, sepse ne mendojmë që taksimi më i drejtë sot është një taksim i ulët për biznesin që i lejon biznesit të investojë, të krijojë vende pune dhe të jetë motori i rritjes ekonomike të vendit. Në kuadër të zbatimit platformës ekonomike të qeverisë në këtë stad të zhvillimeve ekonomike dhe sociale në vend, tashmë po punohet në mënyrë mjaft intensive për të kaluar në fazën e tretë të reformave ekonomike dhe pikërisht për këtë qëllim po punohet me mjaft seriozitet për të përgatitur një paketë të re fiskalo-ekonomike, qëllimi i cilës është që të krijojë një klimë akoma më miqësore për biznesin, që të rrisi akoma më tej nivelin e investimeve dhe zhvillimeve në vend, dhe kjo paketë e re fiskalo-ekonomike që po përgatitet do zbatohet gjatë periudhës së qeverisjes tonë të ardhshme dhe vazhdimësisë së punës në këtë aspekt të reformave në periudhën 2013-2017. Ajo që doja të theksoja është se çdo lloj përpjekje apo tentative tjetër që dëgjojmë rëndom, që përcillet nga selia e Partisë Socialiste apo kryetari Rama lidhur me paketën fiskale, është dhe mbetet demagogji, pasi nuk ka dhe nuk mund të jetë asnjë lloj shansi për të vënë në jetë në realitetin shqiptar. Ne vazhdojmë të jemi të impenjuar maksimalisht për të implementuar akoma më tej si reforma ekonomike, ashtu edhe pjesë të tjera të planit ton qeverisës për të qenë akoma më shumë efikas në punën tonë edhe në 4 vitet në vijim.